shqiptarët nuk janë kundër as Edi Ramës dhe as qeverisë shqiptare. Sepse nëse do ishim duke diskutuar besoj gjëra tjera këtu. Kështu që këtë historinë për gjetur bishtat unë e kuptoj, është pjesë e diskursit, por nuk ekziston. Dhe fatmirësisht, shqiptarët e shohin dhe e gjykojnë ashtu siç është për të parë për të gjykuar. Tash gjë e madhe është me fol përgjithësi. E mbarova jo debat, po replik pa ndërhyrje, po replik. Po. Se dhe një pyetje kam dhe dua t'ja dedikoj minutat e fundit. Ka lidhje me frymën opozitare, nuk më intereson fare vjen opozita apo jo. Ka lidhje me ato që thamë, që Rama ka shfrytzuar sot vizitën atje dhe fjalimin për t'i rënë në sy Trumpit dhe për të rivendosur atë marrëdhënie që nuk e ka rivendosur. Po, që nuk e ka pasur, për një sekond. Dhe kur flasim për tha zonja që të huajt, nuk të rëzojnë të huajt, nuk të vënd të huajt dhe vote shqiptarve. Ose spaku me atë. Unë nuk thash të rëzojnë të huajt. Si e dakord me mua që kanë kryqëzuar gjithë gishtat se mos spaku rëzon me çfarë spaku bën. Spak është investimi ndërkombëtarëve. Këtu lidhet spaku me ndërkombëtarët dhe ju e dini shumë mirë. Me vullnetin e kujt? Me vullnetin e kujt? Me vullnetin e kujt ekziston sot spak? Po dakord, e lëma jo dakord. Me Edi Ramës, më të Edi Ramës. Përmenden. Të Edi Ramës dhe të kësaj mazhorancë. Po, më patjetër, kështu është e vërteta. Po është e vërtetë kjo po që them unë që SPAK dhe ndërkombëtarët janë të interesuar dhe aktorët, nëse kemi aktorët në fushë, ndërkombëtarët janë më të interesuar për të mbajtur SPAK-un, nuk është as për S-ja as për D-ja. Patjetër, unë nuk po i hyj këtij diskutimi. Kjo na çon te ajo marrëdhënia e ndërkombëtarëve sot. Pra, ndërkombëtarët ndikojnë. Jo më që ndikojnë siç kanë ndikuar gjithmonë, po tani drejt për drejt me një mekanizëm drejtësie. E mirë apo e keqe, hajde diskutojmë në debat tjetër. Unë për vete them ka qenë e keqe, se ka godit opozitën, ka qenë lujt politikisht, tërë ditën e tërë natën. Po si ka ardhur sot, kur ka i kryetari juaj, thoshte bravo Spaku, e mbështesim Spaku, ne bëm Spaku, ne s'do kthehemi në mburoj, s'do më avokatie, tani e ka ndru diskursin kur i erdhi në shpinë e vet. Absolutisht jo. Tani derisa jeni në shpinë e vet do prandojmë këtë standard. Në asnjë moment diskursi i kryeministit Rama kundër Spakut nuk ka ndryshuar. Në asnjë moment. Me fakte kemi fakt. Këtu të lidhen. Do të nxjerr unë. Këtu të lidhen ndërkombëtarët me drejtësi. Kur kryeministri Rama ka thënë një fjalë ndryshe. Ma thuaj. Prokurorët natë ditë. Për Belinda Balluku, natë ditë. Për akshin para 2 ditësh. Për akshin para 2 ditësh. Në asnjë moment në retorikën e kryeministrit Edi Rama nuk është linçuar dhe as nuk është vënë ndonjëherë në vijën e dyshimit që SPAK duhet të ekzistojë apo jo. As funksioni i SPAK. Në fakt, as funksioni i SPAK-ut. Këtu lidhen ndërkombëtarët me SPAK-un dhe funksioni i SPAK-ut. Atëherë, vetëm një gjë. Tani se kuptoj si e keni ju mirë me SPAK-un kur SPAK-u ju ka hetuar tërçerekun e grupit dhe ministrave. Po pse mos të hetoj? Si? Pse mos të hetoj? Jo, si e keni mirë, si e mbështet. Se kjo ka një logjik. Dhe se keni mirë, tani po dilni hapur dhe bravo ju qoftë. Absolutisht jo. Me nenin që do miratoni, po do na diqni integrimin. Ai nen me qëse dhe përmonde, nuk e prek në asnjë centimetër funksionalitetin e SPAK. Në asnjë centimetër. Në asnjë do ta dëgjoj. E kemi dëgjuar, gjyqin seancë në gjykatë kushtetuese. Të lutem. Çfarë tha prokurori? Ajo çfarë ne. Ajo çfarë ne. Jo mua. Ajo çfarë ne qëndrojmë. Prokurori SPAK në sallën e gjyqit. Ne sot i qëndrojmë vetëm një parimi. SPAK nuk preket. Ky është pari cilën zotrin përpara meje se unë s'kam qenë atëherë pjesë e parlamentit 10 vite më parë, kanë shkuar dhe kanë votuar reformën e drejtësi dhe kur ata votuan reformën e drejtësi, ata kanë qenë tani, të lutem, atë guvernatorin e Oqët, se ishte dhe guvernatori atë. Për atë nen, Dhe avokat edhe Indri Shabani ishte. Për atë nen, unë mund të debatoj ditë dhe natë. Ishte kot. Për atë nen mund të debatoj ditë dhe natë, jo se jam juriste, se nuk jam juriste, por parimi politik qëndron dhe nuk ka asnjë lidhje me prekjen ose jo të SPAK-ut dhe funksionalitetit të tij. Në asnjë moment. Çfarë i bëj që është BE-ja në mes e ta ndërpresë integrimin. Në asnjë moment. Tani pak edhe e prek, me thënë të drejtën. Paktën si e shoh unë. Po tani jo një sekond. Po si zgjidhet kjo që po mundohem ta them but. Patjetër se mund ta flasëm. Si e zgjidh faktin që për shembull SPAK kërkon pezullim për dikë sepse mendon që në detyrë ai mund të intimidon dëshmitarët. Futet në pjesa teknike. S'është pjesë teknike, jo, s'është pjesë teknike, më po. Një lloj
një prishje të hetimit e krijon kjo apo jo, nëse e lë tjetrin detyrë. Pezullimin nga detyra të pezulloj funksionin. Ne duam që të kemi një nen që ta rregulloj pezullimin e funksionit, jo të individit dhe të lirisë e individit, që do të thotë SPAK apo kushdo qoftë, prokurori, gjyqtari mund të vazhdoj dhe të hetoj sa të doj personin, mundet që të kufizoj dhe personin në sensin e marrjes së pasaportës apo çdo lloj vendimi tjetër që mund të marrë, sepse të thash nuk jam e fushës. Por, për sa i përket funksionit, dhe jo sepse themi ne dhe shqefi jon kështu, por sepse ndërhyn tek ekzekutivi dhe tek ajo që ekzekutivi ka detyrë dhe të drejtë për ta bërë. Është shumë e thjeshtë në fakt. Është më e thjeshtë nga se duket. Dha që thjesht nuk është, po